Ka ndërruar jetë në moshën 81 vjeçare, ish kryeparlamentari dhe ish ministri financave të Gjermanisë, Wolfgang Schaeuble. Pjesë më të madhe të karrierës së tij të gjatë, Schaeuble ja dedikoi ribashkimit të vendit të tij. Në tetor të 2009-s, në kohën që Angela Merkel ishte kancelare, mori detyrën e ministrit të financave, vetëm pak ditë para se të zbulohej se deficiti i madh buxhetor i Greqisë kërcënonte gjithë kontinentin dhe mund të destabilizonte rendin financiar botëror, një çështje që ai arriti ta adresoi me këmbgulje dhe masa të rrepta. Schaeuble pati qenë antar i Bashkimit Demokristian CDU që nga viti 1965 dhe antar i Parlamentit që nga viti 1972. Gjermania ka humbur një mendimtar të mpret, një politikan të pasionuar dhe një demokrat të paepur, u shpreh kancelari gjerman Olaf Scholz në rrjetin social X. Kreu i CDU-s Friedrich Merz shprehu pikëllimin e tij për ndarjen nga jeta të politikanit. Me Wolfgang Schäuble kam humbur mikun dhe këshilltarin më të ngushtë që kam patur ndonjëherë në politikë, u shpreh Merz. Në nëntor të 2015-ën, pak pasi Merkel hapi kufin të vendit për qindra mira migrant, Schäuble, dikur shefi Merkel, u shpreh se vendi rrezikoi nga një orë tek refugjatësh, shkaktuar nga veprime të pakujdesshme. Megjithatë, ai mbrojti politikën e dyerve të hapura të Merkel, kur alternativa për Gjermaninë u hodh në sulme ndaj saj, duke akuzuar këtë parti të ekstremit të djathtë për nxitje të ksenofobisë, që nga 1990-ta përdorte karrige me rrota pasi u qellua 3 herë me armë, gjatë një aktiviteti zgjedhor pak ditë pas ribashkimit të Gjermanisë.